Edhe këtu shpesh na dhen kryt pi atyne bllokatorëve që i lëshojnë pak ma shumë. Po. Amo kur boj transfer ose am s'un merr kurrgjë me veti edhe bllokohesh tani. Derisa të kapësh. Avash, avash, se babalja është nxanë me telefon e tani është marrë vendimi mu transferu në burg tjetër. Po, Jo, ja patën bërë jetën ferrë, bërë babale si patën shku, nga që i shkoshin për ditë aty gati Vllai herë, tre babale katër si ditë. isha thënë vlla mos din me fytyrë. O sa që në Greqi për shembull 3000 deri në 6000 është një telefon. Na është 1000 që tash. Babalës flisten në mediat shqiptare, po, i vunë të Shqipërisë. Vlla i kisha thënë babales mos din me fytyrë. Herën e fundit ato që Për qëtë punë kur nuk kam dalë me fytyrë vlla. E ju vunë keq. Për qëtë ma betere. Tha kujto se po mbrot leshi. S'del dot me fytyrë vlla se të kush je ti më të thotë. Apo s'është edhe King Fabio. Është si me pasurit vetën konserv. Unë 2018-ën kam bërë një live atëherë me fytyrë, që është dhe video në YouTube. Që u ba nami, mër vlla, u ba nami atëherë. Ata kanë truku videon të jollë. Po, Fabio neve me fytyrë s'po na bëjnë lojë, po jem pa fytyrë. Shqipëri, nami zi, o vlla, na, na, na. Fabio kur se ka se ka hap fytyrën këtu. E kam pas hap, o vlla, që kur do në screenshotet, pa screen recordet, nuk e kam Bravo, po. Po, po. Ba di që më kanë bëmë 2018-ën, nuk... O Fabio, ti ki qenë dhe në Instagram. Tani s'ka ngel kush pa bo Pas meme, dhe Instagram. janë gjithë me magji. o vlla. Me zi presin të fushi fjalë, tu ta bëjnë meme direkt o shok. Jo, sa meme janë bon sonë, disa janë meme janë bon sonë. Tjera. O vra, rritë njoni që e di akauntin një meme, thuj se jemi ta thot. Atje bëj një pyetje, kush ka informacion për Klevion? A është e vërtetë që aty lojmë? Që aty lojmë se ka lajm? Po. Në Jo, jo, dëgjoj tash. Klevio, Klevio, unë jam në kontakt me familjen e tina. Edhe unë me familjen jo. Klevio ka pas një intervenim, ka pas sukses, është në terapi intensive edhe pak, edhe si topi është. Qa pati, vlla? Si herën e si në Një unaz, një unaz në zemër. A stenda? Ju Sten, blloku, po. pra? Po, Po qarë smunje ka, ja është me sheqer, me kolesterin, që se vetëm po S'ka kurgjo. S'ka kurgjo, po e ka në zemër një gja që është nga Po ketë fëmijëria. kolesterinin e lartë, pra, vlla, që... Ka naza ka tash e sa? E unë folëm, Ka tash, po. unë folëm me vllai. Duhet ketë kujdes ushqimin. Këtu në burg bëhet smunja sheqerit. O ka pinë edhe do hanë shumë. O sem, gjë pak, o vlla. A di që pësova vjetëm? Nga që tu hangër, marë, prap, më kishin thënë njerëzit, o vlla, kujdes se ushqimin. Po nuk i kisha marrë kurrë seriozisht, nuk e disha vlla që çfarë pasojesh ka ushqimi, dhe më thënë haq që të dali I për tepër. para. Një ditë nuk u ndjeva mirë, unë që unë po të kisha rënë dhe 2 javë që ashtu do kisha vdek vlla. E nuk Po, u Fabio, ndjeva mirë, e Po thirra. Fabio, ushqimi ka të bëjë gjithmonë nga lëvizja. Jo, ti që ja pra të përgoj vlla, jo vlla, ti që s'lëvizur, pësova po unë. prandaj. Po më dhimbte Kush? këtu bash mes gjoksit, o Kush vlla. nuk lëviz? Nuk po. Fabio s'del fare ja qiro. Aha, Fabio. Stërvitje Një vë. sekundë. Për shembull, unë jam tip vëlla, unë taj ç'a du mus. Është zor Po po. që ashtu dhe unë kujtoja Unë se kam hec shumë, motorin vëlla. e fort. Se unë Unë qarë Avash, që avash, shoh- haj çka du, se çka du hin liz gjithçka. Jo, jo, Bravo, jo, më ç'a du, si po nana. them bukur është bukur. O, Aha. një sekundë të përgoj, vëlla, qa ndodh. A bu si me qenë nga di, bro, është. Edhe frita, vëlla, doktorët e burgut dhe hajde që këtu, e prunë atë pensioni, gjakut, gjitha. O, vëlla, më dojnë sheqeri 600, kolesterini 500, gjitha ishim në të kuqe, vëlla. Më thonë që me i Maksimum. kuqe tash direkt. O Fabio, po kështu del ti Fabio bës stërvitje, gjona heci. Po, vëlla, bëj stërvitje, bëj Ora këtë në hap live-in ajo. Po, po, po. E më qunë atë natë nuk shkova në spital, shkova Ju në bona nesër, blok. Edhe më thanë, po nuk bënë çdo sene, nuk i hajt 6 muaj. Po na sera. Po, U bë një vit tani kam hy kështu në program vlla, nuk haj më si sen budalliqe, ka vajt sheqeri normal, më ka vajt kolesterini normal, më bje mirë, kam energji. Po vlla, isha bo si rob i vdek, nuk kisha pikë takati o vlla. Kur e pash në lajme unë kinez të kishin gjetë atë ilaçin e, e diabetit. Vlla, nuk kam diabet. o vlla, Kem thënë nuk që kam- smunit i kanë gjetë, veç smunin e Maja Sellit s'mund e gjenë. Vlla, nuk kam diabet, se nuk kam asnjë në familje, as në fis me diabet. Ajo mu kriju nga që nga duhar budalliqe, o, abe. Po, po, po. Ka nevojë njeriu të lëvizi o Fabi. Ka nevojë. Po, po, po. Ka i pjellë, vlla, u pja vetëm drogi që jam, o të këtë thot lëviz. Po pra, e di, e di që Ti që të jetë po. lëvizja me, me bidon me vetën, fush. E, për korridor. Uf. Në korridor e ka bo unë në mshiqe, korridor ka s'është bo, problem, me o vlla. bidon me E, vetën. po kur ishim në burg pjestoja të la gazonin kush i njeri e kishte lanë me shku ti shef të rëp të më rrakush në dhje ma para, në pjestoja në burg në Itali. Jo, ashtu nuk haj kurrë në... I ngjoshe të ban farfallat, por po kishin pru lazone, bëshin farfallat e bjesës në banjë. Në në. Ishte normal. Për Mamma mia, mamma mia, po. Mamma mia. A të falë zotin shpirtin ha. Na hiku humori, na hiku humori. E, ti e sa. Sa pa zhurmë, fol sa dush ka zhurmë. Hajde të zhurmë, sa zot. Faleminderit Asim. Të Shia nonës si dal jashtë, ky djali jem e kap telefonin dorë t'ja fut. Ta TikTok-et ta rëndë live, normal. 1500 si ju dalin TikTok universat. Ej, si dal jashtë, ky djali jem e kap telefonin dorë t'ja fut. S'dina s'kon gjuna, çka gjuna? Prap ai çuni, prap, prap djali jote puni këtë gjest, si atë E, motë. o, o Sem, si ju dali tan O nipi Fatmirit ky, e kam mësu Fatmiri keq. O, o Sem, Ha? si ju dali tan Leçonia djali më i mirë. Stop, zotë. E nipi çka tha? Leçoni o djali më i mirë. Ule kokën. Mu bo mira me ik, mu bo mira me ik, këtë sen si kur lepri me një kam, si tjetërin e ka sakat. Jo, s'unë ik, E kuptove? s'unë ik që thash. Pa, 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 priti, priti, ha, hiku në jo. E, në qështu ky, tap me i kam të këcy si kur kangur, tum, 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 tum. E, ku dhe kam, tuta. Po të ne. Katër i bojnë, jo një. Po s'besove, futum YouTube, shife, a hiku në jo. Kish dalë sa të plashi numëroj ke, hap, dy hapa, një, një hap e numëroj ke dy herë. E, kishte marr, o Sam, e kishte marr edhe atë djalin, e kishte marr për ta mësuar, atë, e kishte profesor. atë. Olc, po Si e kur kishte thot? emrin, e- si e ka emrin ai profesori? Kush është? Kameramani im? Jo, jo, ai 45.000 lekësh, 40.000 lekësh. O, Berti! Verti, bravo. Berti, si, si, si i kam thonë, i kam thonë, qofë se nuk 10, 4 herë më ditë, mësë më hajde ke live-i. Si si gjeti 10 pyetje, e 10 futbollista si gjeti. 12.000 lek molto më ka harsh ai mu. 12.000 lekë. Pa pa sa bota natë. Imagjinoj çfarë molto kishte harë. Ulsa i hel, ai Në halon studio Barcelona. im. Po Barcelona ma fatni. Barcelona jam po jam të nejt myll më shumë, nuk po dal tani. E, jam i kompletu më nolës. Kam bodyguard, kam kameraman, Kam i frikë. veta. po. I kam thënë hajde këtë e s'vjen. Po Do ikim, do ikim vetëm vetëm në Greqi do ikim Po fare. shiko, që sot zoti që nga. Që sot zoti këtë për të qyti luli, i rryt zoti këtë me komentet pozitive, angsha zemër. Po fatmi se s'dëgjova. O jetë, o jetë, o jetë e shtrejtë. Bravo, Tuti, Peni, Alicante. Po të dëgjoj fare. Alicante thotë? Po. Alicante është çik larg, kam një 6 orë, 7 orë. Olc, është shumë jetë e shtrejtë. 550 km është për aty. O beqinc, Greqinë e kemi tonën në o Kam beqinc. qenë ma- në unë Ka tani. shumë jetë e shtrenjtë Nuk me jemi shitë. refugjat në Greqinë. Jetë Po, i mirë jetën sa që të bëj unë për shembull familjare. Veç të vret shtëpia me qira e këto. Në, në Alicante kam Po çdo qenë vend në botës vret shtëpia, se gjëra të tjera, se ne s'kena lind këtu. Jo, 500, se në Itali për shembull shtëpia bën 800, 500, 600. Hypa, Po, unë bëj 1500 e sipër. A kupton, unë kam 1500 euro vetëm shtëpinë. Po ndihmë, Plus po të vret. drita ujë 300, Sa? 1500 vetëm shtëpia. Po ti ti do ta fitosh vendin e parë ke gërr gërri o ti. Gërk. Jo, jo, vend e parë fiton kush gju ma shumë të gërgërri. Ke A gërgëri. kush ju apo kush e fitoi? Jo, Vllai, po që ta fitosh duhet investosh. Këtu alt kushton 500, 600, 550. Çfarë po them bro? Jam Se 700. këtu janë, këtu është bë keq për shtëpiat, se këtu tani edhe edhe me qira për shembull. Gjurë. Unë desha me ndru shtëpi, du me ndru shtëpi Sa, tani. sa, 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 Është shumë e vështirë se pa letra është shumë e vështirë se s'japin këta se shtëpiat këtu Unë do i gjujt bëjnë na i bëjnë okupa, i bëjnë okupa, ja u marrin shtëpiat. Këtu E, ku jam. gjënë, se a, a, a t'ju thami gjo, a t'ju thami gjo. Tashti, ju që keni pas numrat e mi, Fatmir, nuk jam do të dëgju fare. Nëse duhet diçka thërr në telefon të kallzoj. Çka më bën? Okej, të rezultat. Qyri tash, Ai, e njona, njona prej, njona prej zyreve, do këtë është e New Yorkut që kjo. Bravo Semi, bravo. Qia, si në për filma. Po e së, sa më. Pia për t'i vjellë zyrën e shumë. Ja, që ka 8 muj me të garazhti. Ja, më unë kam të, një, dy muaj me garazhin, këti jam për t'i vjellë zyrën. e. Ma mirë mi vjellë telefonin, pa hajtë më. Po vlla që e ka pa fon. Shikoj këte, shikoj këte. Unë po e sa më atë koltuk hajde. Një milioner o zyrë. Imagjino Ku ka janë një kompjuter për sen? Oh, shif, ta më që më habet. Tani tani e besojnë këta se deri tani thoshin s'hapet gërf Pa e gërf. ka, pa, këta, këto s'besojnë vetëm. Ose më ke dalë edhe Qyri hajdut. Ose më keni qyri dalë edhe zy, zyrën e shefit. keni dalë edhe hajduta ju më duket o vllai. nuk e Hamër kuptoj vari çfarë. karin që thoj rob të boj. Ça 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 firme e të botë besueshme me me na vjedh direkt. Sa është ajo, e? Kjo në Semit ka. Do na Sa marrë është ajo lekë. që hatash mër? E që sa bukur, pa sa bëhet të O, oh, pilli i Samës Gimi Ramës. Qa kjo orë? Zyrja, zyrja. Po pra, po, po, ajo e fundit, Las- ajo e piktura. O, se vajta. Ajo është e, e bo me prejarit në muri. Mm. Ata njerëzit që s'kan Hajde, bëjmë informacion, një zyrë nga Greqia, Olsi, vlla, edhe ti nuk moj i shohin këto. senet. Influencat Po. ka kësi fusim Në këtë. çdo, në çdo, Nuk në besoj. çdo shtet jemi tu e hap Po ka ça një. po them bro? Që kjo është, që kjo është New York, një tjetër që tash jau tregoj është në Dubai. Ose më po e hapin në një në Barcelonë, do mblesh muroje këtë dera aty poshtë. O- Ose Merë A, pe azar, më fishim botën e roja, shok i mi nuk janë roja e burë. Shka është se dola për live i këtë burë. Po vari më ka A, roja roje. ti të vishëm koltukër. Nuk, nuk kemi Qyri shto. çka është garazh, o lacian, qyri garazhi çka është. E, o vlla, Ose ne mënohet ki- e pas e kemi ki shkollë, giftin as di të do të shkruaj. vetë. Nuk kena shkollë, Laçan. Ne bëjmë Nuk aty. kuptim. Çka the? Ku di të shkojmë? Ku di të shkojmë stër lapsë? E ka shkryt njëri shi qa shoksh me, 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 me vjell semin, po unë e kam hobi burë, e vjell për shef e e kthej prap mrap. Për E, fiksim. kjo është shumë shumë e bukur, e them. U zhvillu teknikë këtu. 80 metra katror zyrja ime. E, është shumë e bukur. Bravo qoftë. Po sem seriozisht vlla, bën edhe këtu në Greqi e mi marr shta këtë influencat greke. Po po, në çdo Grek kanë hy. në çdo sh- në çdo shtet interesant do ta bëjmë e, zyrën qendrore, lokale. Greqi ka, ka shumë popull. E ti gjen një dy tre çuna të mirë Po, që zyrja jam, ti po, mu marrë me shit punës, ke nevojë fare mu marrë ti. Është problemi, është problemi o Fabio që më bo mi tregu zyret ka jem të i hap, po na bëjmë propagandë që dojmë me ime vjedh lek. ore. Vlla, Si janë jonën. Po aty vetëm kompjutra do majnë, vëlla. Edhe në prit trishe. për këtu në Greqi, Zoti Greqi Fortë, zgjedhin shoku sot. vlla, si për zotin, jo që guxon njeri mi vjedh, po s'guxon as me menu. Aty Po shife, Fabio, Fabio ta them një gjë, unë për shembull, Krejt biznisin tem që po, krejt biznisin tem që e kam unë me pajisje elektrike që e bëj, unë fare s'kam kontakt, s'kam kontakt me lekun, a kupton, i kam njerëz që mirren me atë punë. Te kjo platforma, te kjo platforma e këtij Fatmir Reçicës, këtu Fatmir Reçica, veç atë 25% ku ja çon PayPal-i do ta shef. O, o Sem, ta Se bëj s'është pyetje. Fatmir Reçica se i inkasoni që pagun dikon. O Sem, ta bëj pyetje. A mban ndonjëherë lek në xhep? Kush? Ti Po, lek cash. E, unë kur levizi, levizi taneret me 1 milion euro, me kartica që i kam. Po jo kartat, jo, lek në xhep, lek është lek cash. Jo. Kartave ju sot kartë. Jo, ka, vish me karta, se unë i kam tri ka 250.000 euro mujore, edhe tjerat ka 50.000. Do me thonë cashin nuk e nuk e njeh, ja harru që e Hiq, hiq, e dim se se marr. Se unë kur ku let, ku let një temën s'kum mbajt. O Sem, ku herë unë kishe, Edhe kartelat, edhe kartelat, kartelat i kam një farë, një farë asi mbajtëse të kartelave, edhe a lan në çantë kompjuterit, a ku e lan nuk e di, se unë i kam krejt në telefon. Do me thonë, do me thonë ty fjala, Me wallet. do me thonë me thonë ty ikse s'ke asi lek në xhep, qëndro ka me ty. Fiks. Si ike sa se ti s'ke asi lek në xhep, thonë avokat. 5 euro me me lypë s'me gjenë në xhep. A, da, të pasi të të vjedhëm ty ke zyrë, ë? Qa do vjen zera që anë ti do, do dalë shuq. janë gjenë kartel. Olsi, Allah. është tri, kontra, tri kontrata që kom po ka 78 milion, 350 milion, 20 milion, e E ti kontratat të vlla, kontratat, ti, ti këshyr kontratën aq, po Ku e kena qenë? sa ki shpenzime, sa ne, sa këne, nuk ti jesin të ato lek, ti Për sa këtë është muhabet kontrata, po nuk ti folëm, jesin bro. lek. Për këtë lloj Ku muhabeti kena folëm, qenë, bro. ku ka nimu, ku ka Ti nimu, jesi, ti jesi një 75%, jo më shumë. A ditë që nimovi gjajën e babales, kena qenë në telefon, ne? Edhe se që tha, kush më zjo, tha, në këtë, ishim të folë në telefon, në privat, tha, kush më zjo në këtë orar, tha, se kam me frimosi kontratë, po se qa shumë, edhe kë ishte ajo, se maj më ishte i shumë zhu, maramëndëse. Po e po zoti more. Po shife, kontratat, kontratat ols edhe krejt punën e bajnë punëtorë që punojnë për firme, nuk e bëj unë, a kupton, unë e muj me pas për shembull marrëdhënie me partner që e muj me marr punën lehtë. Po ti mos mi pas punëtorët me ta kryer atë punë, ti bjer punë sa dush të shtëpia vëlla. Po, po. O Sem, sa punëtor i ke? Krejt, krejt, krejt vlerën për 1700, krejt vlerën e kanë punëtorët, jo une. Po s'bohet fjalë, po Prej 1700 thot, valla. 700 700, 700, 700, 720. Po se më, po për vit ri, se më, Po? zem, vit për vit, qa, qa premin që i jep punëtorëve? Ju do premio në busta kështu me lek. Po, për shembull i ja i Bra, ja ja u jep atë. Si japin A, fabrikë. a ke nevojë për një punëtor? Po në fund vitit vim në, ha? Kur t'jena me marrë premium. Olsi. E, e di cili është biznes, ol. Për shembull, për shofer jam i mirë. Kjo, kjo TikToki nuk është biznes, kjo do me Shofer e ka hi zënë, live, e ka zënë kush e ka zënë. Sekondë, kur flet Fatmiri se se një gjë. Biznes, biznes është kur bie me flejt edhe qarkullon biznesi, jo çaj biznes. Kur fiton leku edhe flet gjumë thuj. Po. Po Zboj. s'kam, po shtar se s'e ka ne me ne live, a ke fitu, sa le ke fitu, në moment, di jo. Kush? Ti shtar si të ne me ne, hes puna. Më rregull e ti të punu, unë jam të pa ëndra në vend parke gërgërri. Vendin e Unë parë muj me e ka të e ka thonë, siguru muj me të Fabi, thonë. o shok. Muj, Jo, si janë, muj me të thonë, Thonë jetë Berlusconit, kish pas thonë Berlusconi për një milioner, mos më vet një për tjerat ju kallzoj komplet. Po, po. E di. unë muj me të thonë deri në 2030-ën sa kena siguru punë me vlerë, po nuk muj me të thonë sot ose dje çka ka ndodhur. Po, po, po. Mos e thuj hiç se nuk na zë gjumi, po le. Po s'kem nevojë me thonë se ato janë gjanat që i përkasin firmës, po si do qoftë, kemi punë te në 2030-ën. Po inshallah. Vish punë harmoni pa që të rritë Zoti, se këtë atë Ose, mirë të po aty ku isha, aty ku isha unë sa punëtor ka për momentin. Aty në dy fabrikat ku e kom ty. Po diku punë këtë këtë përqindësin e bërë na hiq prej TikTokut, se na nxiu jetën. Sa hym TikTok vetëm këta shikoj gjithë ditën. Me vërtet. O Fabio, une, Fabio, une me fut në punë peqinësin, une duhet me rraf peqinësin çdo mjes e çdo ndark, dy herë në ditje. Sepse une, une i kom eduku, i kom eduku punëtorët, sikur me konë kazermë ushtarake, se unë kam shumë disiplinë në punë. Shumë mirë bën, disiplina është gjëja kryesore. Jo, po Ta- si Unë i kom përzez. O, le, le, se të mësoj unë që mi bën përqindësit. Gjeni një dhomë që atje një grafio, mbyllja derën, jeni një 5-6 gram mërëna që atje. O, o Sam, Edhe çoj në doktor ta Nuk kontrolloj. i ngjohet zoni. Çoj në kontroll, në doktor ta kontrolloj. E për zotin nomi kot më ka dalë kur. Çdo O, çdo s'do me jo- punu, s'do me punu se semi gjithë ka për kame. o Sam e kam një pyetje për ty edhe për këtë që, që të Po zoti komandant. për zotin e madh, për këtë këtë të mira që e ke bërë që ato video se i ke qitë hek, o Sam. Se do të video? Që ato që i kishe qitë, që i ke postu. Si kam. Kush ka postu video, ma? Që ato në profil tonë që i poshtë. Si kam po, çfarë videosh? A di kur do t'i heki ato? Hek, jo, Kur do t'i heki ato? Ja sonte ja nesër masi që dal të qes listën e, e lpirsave bëllshqirave TikTokut. Me emër, me mbi emër, me video, me emër të nënës, të babës e krejt. Se ma kanë qa trapin, ma kanë qa. Pa ju bokur gjë hiq. Nuk, o Sam, nuk, i- nuk, nuk ja vlen për zotin. O Beci. O Sam, More ja vlen vlla, apo dojnë ata, apo dojnë ata me lujt lojnë atë flishta? Jo. Bujrëm. Jo, që Se ju kom shkru pisave krejt në privat, ju kom shkru në privat, që shkru në burri, ju kom shkru në privat, edhe ka pasur e punë më rregullu në privat. E kanë marr, e kanë marr respektin për dobësi, i kanë ndru mesazhet, ja kanë çu mesazhet njëri tjetrit, mi kanë publiku mesazhet që unë ja kom çu në besë dikujna. Ani ti, ti mos e publiko se ty s'ka hije, ti të kush le ti publiko. Shëndetje Tomi, Ti, E mirë ato thonë sa mirë, ne, ne, ne Ku jo besojmë, bez. kush jeti. qa bot? Bravo. Për zotin unë Unë e di kush je, unë kam besim, ne ke ti, ne ke Fabio, ne ke Olsi, ne ke Peqinsi, po më prejnë atë tjetër muhabet. Njerëzit e dinë kush je ti, çdo ti mu marr me ato gjëra. Vëlla i thash sa nerva ke vëlla. Ç'a bën? nuk, nuk Ti e vlen po, o Sam, sipas më për, po. për gjithë këto, këto bamirësi që i ke dhënë, e kishe Adin, një adin, punë. adin, o ti, o ti e figura, di ku ma problemi vëlla. Po. Mu nuk më intereson, mu nuk më intereson personalisht se që dikush mu del e më thet je kurvar, je bëllshir, je çka dush si Sam. Nuk më intereson e punë. Mu më hin ka një vesh, dalin ka tjetri. Por, kur i shoh që do ropqima, Nga familja. ja japin shpinën edhe krahun, njëri që ma shan familjen prej mjesit të ndark, fëmin që mi shan prej mjesit të ndark, unë atëherë nuk shoh më vëlla. Se dhe njën prej lkure prej eshtit i Prej bam. gjaku. Po pas me Se gjak le të po më shajnë ata mu si Sami, si person fizik, mu s'manin hiq o vlla. Se kush jam unë, e di mas parti vet, e din familja ime, e din nipat e mi, stër nipat edhe ata që s'kan lind hala. Se unë për veti, unë për veti e kom shtru asfalt teri në dy breza stërnipa. Nesër ja qin nonën del dikush, ma fut plum lull të si unë s'mërzit, unë shkoj, shkoj pa kur far mendimi në vorr. Se unë e Bravo. kom siguru o vlla. Po këta pidhat e nonës vet fali shpreje, këta se ja kanë siguru bukën familjes vet parët, mos flas për breza o vlla. E si ju kom ranë qafë, se mi ju para unë në qafë, unë i kisha dalë, kisha kërku falje çdo njanit. Po turp s'është Unë me si kom ranë falje, qafë, unë ju kom ranë qafë, ju kom ranë qafë me pozitivitet e mendima që ku kanë hapë GoFundMe ja u kom mbyll, ku ma kanë pru njerin live, ka thonë o smut ka nevojë për asi, e kom nimu, pa e pyetish me lekun tem, s'kom dalë me lyp lek në për, në për organizata e mi thonë, po bona, ai bë mirë si Samia, e po ndihmon njerëz. Jo vlla, s'ja kom bë, I ke bë. s'ja kom e bërë qas njanit. I ke bën O çdo gjë Sama, a vërtet. di qa ke bë gabim ti vlla, se i ke ba ke ba ke shtu vlerat do njerëzve shtu në TikTok vlla si Fiks, besën. fiks, që kjo, që kjo është gabimi jem. Ke ke nxjerr sytë e tuaj me dur. O Ky është gabimi jem edhe kom bë vish për respekt që e kanë e kanë e, e kanë që janë shqiptar, jo për diçka tjetër. Po për që ata, Të hapi, të hapi, të hapi, të hapi videon se kanë nis këta TikToki me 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 më bë ish pak hajde me. Të hapi videon se me fotografi. Ka faleminderit shumë bro. Fatmir. Dhe ke pas bërë çunat mirë këtu në TikTok vlla që mi pas majt afër që nuk të shesin kur sikur edhe edhe mos mi pas një mu thjesht atë respektin ta japin pa një mu hiq vetëm të të pasë çfarë karakteri je e çfarë njeriu je. Po ti çka kam po më vazhdu të të përdor gjithë se si që Përdor, GoFund, hapshin një GoFund, tani u Hapshin GoFundin me, me paramenim, o Fabi. Me paramenim, o shumë. Një ndihmë nëse o GoFund Po, s'kam hap, kur s'kam për të hap. O Fabi, ti, ti je në burg, unë jam në burg, o Fabi. Na, na shkajnë në burg, edhe Ulsi e ka provu burgin për lacionin e për 500 SPD. Jo, Ai na me njerëz për shembull. Njeri i vujt, a njeri i rrugës, a njeri që ka kalu... 5 vjet kam ba gjojt. Na jena me njerëz për shembull. Dhe është Më vje keq kur kur e shoh kur i shoh do video, do foto, do sene, për zotin më pengon edhe mu, shpirtënisht më pengon. Se nuk e meriton. Vlla, unë kam kuptu i gjo, Ta tham një gja me shpirt. O shok, ke gra në rrugë, plaka në rrugë që nuk kanë TikTok e njohin Semin për mirë, nuk i shkojnë Semit me bën video që është orë bu. Vlla, unë një gja kam pa, kam kuptu O bet qerani se Ka e ka një s'kom mu marru, vlla. Semi, s'ka e ka një mu Semi, edhe nga momenti që i ka dalë nga fjala, e ka largu, vlla. Sa e ka largu dika që ka një mu, të nesër ka dalë të e shah. Krejt e ka Bravo. bërë që gjë. Fiks, fiks u kanë Kjo është, kjo është, kjo është gjëja më e keqe më Fabi që ka ndodhur këtu, a kupton? Vlla, Se tani një person, një shok i bravo, mirë, bravo. një që të ndihmo ose që që e ke shok, ça do të ndodhi o vlla ti nuk ti është, është gjëja e fundit Për që duhet shok të bësh tjetër dalësh duhet tash. të Marë, qenë shok, ka. mirënjohës, mirënjohës me për nder të vogël, duhet me, duhet, Po, duhet me, lajëm, qa, qa halli ke? Po Fabio, bash po, ne ti. për shembull, kena pas 100.000 keq kuptime, po me dal me mshaj ti mua, unë ty se bëjmë kurrë, a kupton? Kjo është Që të respekti. hynë punë ty, që të hynë punë ty me ka Po rri kjo është lajmë. respekti pra që se majnë vëlla të gjithë. Si si? po jo, po jo më shok mund të mërzitëm për momentin, mund të ashu, po jo me, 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 me kalu në ekstrem o vlla, një Po, po, shok po, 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 kur ta moshi armën, Po kur po ta bra moshi vëlla, po e kanë bë stil vëlla se nuk kujtojnë e këta mirë, se do vëlla, shajmë nuk e Semin, mirë. ne, e do marrim lek o vëlla. Po se din këta se Semi aq lek sa t'jep ty, me dash me të bë dëm, Ora, e, gjyre, e shtoj e shtoj zero, edhe nga të heq dy fare po veta, e, po për çfarë? vazhdo. Po për çfarë vëlla? Ka nërë dy veta, që demek dy veta me më bën presion. O, shok, hajde kur dush. Hajde zbresun që tash. Po mos hi, mos hikni, mos hikni. Sami, Sami ka Nuk kalu keni shumë nevojë me Sami. hik, nuk keni nevojë me hik. Hajde këtu, hajde. I ka kalu Alesian shumë Kush Sami, është? Sami. Hajde këtu, hajde. Hajde, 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 që halli ke? Ku je i TikTokut, ja që halli ke? Hajde, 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 hajde. Hajde, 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 hajde. Ky është legjend, dhe ky ta ndrova. Ky nuk ka normal. Unë tash e, e kam mbulon. O, Jo, ishte o, të ba, ishte, Lacian, ishte të, ishte të Lacian, ba shtrem. Lacian, Lacian, të kom thonë që ti je amater për video. Unë e dalë me esh në dorë dhe ke pa qysh vinë. Kurse ti për ty prej te po ikim. E, o sem, o sem, ti si e steka për të hikë leqoni me kom vrame, shumë i shiri me kom vrame. Lacian, faleminderit për E, respektin. sa i po, keq jam është. Serioz, o Lacian. A? Është fol serioz. Po, po, serioz, po, a po si qikë Allah duhet të burë, serioz, unë, O Fatmir, dëgjo, dëgjo Fatmir e Qiza se të kom shok e të kom gjithçka, u kupton. Unë e dalë edhe i thom, dalë edhe i thom Lacionit tekstualisht kështu. I thom dëgjo o Lacion djali. Kjo ardhë mu pajtu, në rregull, ta kom fal dy herë, herën tjetër kur takohemi personalisht, flasim. Se unë sare po ta po, po të thom ty fal, okej, po ta falin TikTok ti mas një javë po del po më shan. Tash, unë të fol me, me Lacionin, të fol me Lacionin dhe ja ju drejtona Lacionit, qohet peqin si i pin dy gota, edhe thet, kush është ai që thot që unë i kom kërku falje. Po tash ti a je peqin se je Lacioni, o vlla. Se unë me Lacionin e kisha, jo me peqincin. Ata kur pi pinë vlla ka dy gota, ata s'din as kon e kon nan, as kon e kon bab, as qysh e ka emni njoni, as qysh e ka emni tjetri. E unë po të E mu më kanë hypë qëto vlla. Po sa, unë po të foli si shok, po të foli si vlla. Nuk nuk më pëlqyn qëto, nëse më ki respekt për mu, po të them në sy krejve, 1500 veti ki, heki, Edhe unë po të përgjigjem që s'do t'i heki deri sa ta qes me fakte ku më kanë ku më kanë rënë qafë. Le të marrin vesh që ta 1500 vetë vlla. po heki o sa më gjeni ka një, do më abetë, do më Se janë të bo, janë të bo meme, meme me qëllim vetëm që ma kanë inati. Pse a ja, ja u marrën lekun e shtëpisë aty ne? Fatmiri me jo anë ka të drejtë se për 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 personalitetin, për njeriu që ti ke Vetëm që mos ti sha. ke këtë platformë nuk të shkojnë këto gjona, kupton? Nuk ka nevojë se të njohim na. Për për një për njeriu që je, për për personalitetin që ke tregu deri tani në këtë lloj platforme, se ne nga këtu të njohim, shumica nuk të shkojnë këto gjona ty. A kupton? Nuk i Po, shkojnë e hiç, di që të kanë fare, vonë me fare. shpatlla mas muri, që s'ke ka shko, edhe duhet me u tregu, po Po për çfarë bëhet fjala vlla, ta di ta marrin vesh gjë. Bëhet fjalë për për gjithë intrigat që janë të u bë deri tani Fabi, se ti je jashtë, ti s'di gjë ti, je naja. Për këtë nanës për djegëm për TikTok. O Fabio, del njeri, del njeri, del Peqinci, e merr ja Lacionin në telefon, është live. Ja pse shu ki Lacioni? Se e mur në telefon Peqinci, ke parasysh? I thot Peqinci në gjë Peqinc. Që tash po dal pe bëj një intrig që kishim kapi policia edhe futa mas një 10 minutave, edhe ti del aty live thuj ja çoj Sami policin Peqincit. Edhe del Lacioni i shkreti ku ka me bo be, i thëshin bon be, Lacioni s'folke. Mas i u kthye mas 10 minuta, del Lacioni thot, po qysh më nuk vjen marre, morën telefon më the ja bëjmë intrigën Semit kishte na çoj Semi policinë, a kupton? Ki po, e, e, merr, e kupton ti ku kanë ardhur këta, këta njerëz e smut këta. Unë s'di a ju kanë bërë vëlla shiringa dhe qytyne që s'janë konë për burgje. Se nëse e marr vesh ju kanë bërë shiringa, po ja u bëj hallall vëlla. Ose më gjë pak. Ne nuk e diskutojmë fare që ti s'ke faj. Nuk e mos e diskutojmë këtë muhabet, që nuk jem faj. Po nuk ka lezet mu mu degjeneru këtu se si je ti ai, o vlla. O, ndigjo ti, ndigjo ti, ti e, Peqins. E, unë e di se disa persona çka menojnë për mu, edhe unë e di se disa persona që ma kanë inati çka veprojnë kundra meje. Une nuk e pash hala sot një, që kush, qysh del Fatmiri tash më thet mu heki ato video, unë se pava Fatmiri që njëherë dul mi u shku të live mi thonë o karuca, o njerëz, o fliqtana, mos e keni gabu adresën, se çka jeni të fol për, sa, për Samin, sa jeni të e shajt Samin, Sami s'ju ka ranë qafa si here, se i njofim na Samin. A kupton ti? Ti s'ke drejt. Jetë kom thirr. Mu kur të ma shan dikush shokun, mu kur të ma shan dikush, jo jo, jo mu ti, s'ki çka me më thirr ti mu. Mu kur të ma shan dikush shokun, unë e di mi dalë shokut zot. Fiks. Po sa Di mi unë dalë di, shokut zot. unë e Si di, puna Se ime. mu më ka shajt, më ka shajt një person që ka ma shumë vlerë se sa një bëllshirë, e ma ka shajt edhe shokun, përgjigja eme ka qenë në telefon, qëtu, që telefon, në telefon përgjigja eme ka qenë, dëgjoj zotni, faleminderit që më shajte që e shajte, ku dush, ku dush, midis këtij venit je i mirë se ardhën. Okej, Adem, Kur e fol dush. pak, them Hiç, diçka. hiç me ngucë se kena. Ngjo pak. Kur dush. Që si qa puna ime. O, o, Isha, Sam, unë, la, unë, një të fal unë pak, kom më fal. fol, po kom fol Isha në live, isha në live, unë ty të kam Kom fol shok, për nuk mua. e respektu, s'ta hedh kur, kur, kupton? Edhe më vjen live, më thot, a ke byth me i dalë semi në zot, e ke shok tjetër? Thash po, kupton? Isha në live, më futi një tjetër. O Peqins, për ka të fol e vlla, që ta dim për ka të fol. Për që më ka shajt e i më si doda, pa i ba si gjo. Si kam ba si gjo, po. Po si kam ba si gjo për kokë të nonës së Fabi. Asi sen o vlla fare, asi gjo. Unë ty të kam shok. Se më thot Olci mu më shikoj ty me Fabi. Po kush je ti më? Kush o Olci më thot mu mos e më shikoj ty me Fabi, me Jo, jo, Fabi. këta gjona gabim si i kanë përdor shumë njerëz TikTok. Po pra, mu ma futën live. A ke bytha mi dal Semit në zot? Ma futën, ka to vlla. Edhe Semi e kisha pa. Kupton? Edhe merr telefon. Po mos me Semin kam hangë bukë, o Fabi. E kupton fjalën bukë? O vlla, si ka ke harë bukë, s'ke harë bukë, e ke shok, o vlla dhe... Bravo. O vlla, më ka respektu pa E ndje, e ndje mi thonë shok, kaq. Bravo. Për zotin. Më ka respektu edhe, është vetëm ti me bythqirë, çon. Dal të bësh ti gojar. Po pëlqen, unë unë po foli 2-3 vjole dhe s'po kam qef me fol më shumë. Beleja është e lehtë më bo, po është e rëndë më mojt. Po si kam bo gjo, më po. Kur vje puna te te plumi për zotin e madh edhe vllaznia tërhiqen se jo shoqënia. Ke shumë të drejtë, o vlla. Pa, Ma shumë pa e jam vërtetë. burg, unë jam burg. Unë i kam 40 vjet burg. Unë i shoh senet pi, pi burgit pak ma, ma, ma ndryshe isha. Unë s'kam qef me ardh deri te, te ma e keqja, deri te vrasja. Kur Po nuk më është mirë. zgjidh senet. Nuk është. O Fatmir Reçica, nuk o të fol kurkush këtu as për vrasje, as për vdekje. Këtu është të fol njeri o të thonë Për këta numra shumë larg. qartë. Ndigo Samin ti, ndigo Samin këtu. Këtu o të thonë njeri shumë qartë, o zotni, nëse ti Fatmir Reçica don me mshajt, hajde vlla takohemi edhe shajëm fytyrë, edhe të krymë që aty. S'jom të thonë unë, hajde vrajëm ose po të vrajë vlla. Fiks, bravo. Po hajde takohem, shajëm, edhe spjegoma pse ti mu po ma shan familjen. Ku të kom ranë qafun e ty, që s'njoh s'të kom pa kurrë n'jetë vlla. A ban, Këtë a, e du une. a Une ban nuk dy, du me bo luft me njerëz. a ban Hajde dy bis. lofe Sam? A ban veç dy lofe unë? Hajde bek. Unë, Hajde. unë, unë personalisht bëj fajtor ty. Më vje keq. Si ja ke qel derën gjithkuj dhe i ke dhon gjithkuj. Është gabim ky që janë shumë i mirë apo. Po dakord, dakord, dakord bes, po nuk ban, nuk ban një person i tillë më ju marr respekti për dobësi. Une, mu s'm ka ndodhur ndonjëherë në jetë se kom hongër luftë në Kroaci, kom ra në burg, kom hongër luftë në Kosovë, njerëzit mu më njohin kush jam, është e vërtet. Po une kur s'ja kom marrë dikuj respektin për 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 diçka tjetër përveç respektit. Sam, çomi një 20.000 Unë s'lejoj euro, njerëz me marrë dikush çomi- respektin për dobësi. Çomi një 20.000 euro ti mu, kur të më hynë 20.000 tjera s'mi jep, dale dhe unë të shoj. Të janë fakte me fa, E, po, me, dakord. me, fjo, me fjalë të vërteta, po çka po ti tham, se, se mu s'u merr asgjë pa asgjë, a kupton, po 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 normal që normal normal që janë f- f- fjalë të vërteta, sepse ka ndodhur ajo punë. e, ta ta shik, ta shik, A di, a di që, a di që do bëjmë. Do, po, do dalim nesër herë në privat, foli mund ti edhe komandanti pak edhe se pak a shumë tash e kuptova unë qa të u bo. Folim pak privat, se më live nuk e vlen me fol asistent. Është turp. Edhe- Pa live jo Fabio, po kot. Live isha bon me Jo, emra jo. dhe që aty i edhe edhe mas i del mas dy ore, i pin dy gota dhe thet apet. Gec, Pa e gec, thoni live, fjalë. live i këtë gjoka të keqe, ose mos e. Jo, vlla, I jo. ganohen njerëzit nga folim- live. Do folim Ti- pak ti ndoshta- privat Po ka dal, o ka dal, nesër, ka dal, o o ti, o ti, o diko kënena të Scholz. Une, une derisa, derisa timi del këtu edhe thot një gjë, unë e muj me kuptu Klajt Kurdin që se kupton timin që e tha të vërtetën. Po Fabios nuk ja fali kurr. Me dal Fabio me ma përkrah apet Klajt Kurdin me thon edhe unë e kum kuptu sikur Klajt Kurti. S'diskutohet, kuptoj edhe unë ty. Po se prandaj sinonën o vlla, se si Prandaj- na fëmijë këtu. Prandaj po të them që live-i, këtu këta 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 më duket se po e- se shumica këtu jetojnë për live-in. Jetojnë se çka i thënë ato 10 veta, po ti ti jeton me faktet, me veprat që që shef, ti nuk jeton me me çka thonë komentuesit. Kurse këta nuk ecin me çka thu ti, këta ecin me çka thonë komentuesit. Kupton? Edhe prandaj të them, më mirë private. Po, imagjino me ardhë komentuesit me, me thonë për mua sa i bukuri e në me e besu ju. Valla. Mi besu pra budalliqet. E di që kam vëre këtu? Po jo, e du të falë seriozisht, s'duhet mi besu është. Jo Edhe pak, këto kam, jetojnë me qëta. kam pa, kam pa në Shive, live. shive, vish, vish pak, le, peqin, së rrisi e pak jeri. Dëgjoj ti Fatmir Reçica dhe Fabio edhe Bizi këtu, si jem, na, na tjerët jem pak ma, ma, ma ashtu. Rritë. Unë po ja u bëj juve treve një pyetje. Nëse unë e Fabio Dushkut i shkruajm privat si burri burrit, edhe Fabio Dushku, ose pe marr të kundërtën, Fabio Dushku më shkruan mu, në privat, Ma qani hall, ose thet o Fabio Du, o Sami, t'lutem, nale këtë bozëqirë se mi qiti vesht. Mu bo me nxjerr unë qatë mesazh privat që mbes ma ka çu Fabio Dushku mu, e mi ja dhon unë pençizin në dorë, e mi thon del publikoje. Je ti burrë i keq. A është Fabio, a është Semi burrë, a s'është burrë? Jo, s'je mo burrë, po të zore të privacinë e shokë. Ai që, ai që nxjerr sidomos gjanat personale që i flet me me dika dhe i nxjerr shtu, për mu është kokra kurvës e kokra pederastit e kokra nuk ka nuk ka nuk ka lidhje fare me burrin. Nuk quhet O burrë. vlla mu ma qet që du qe pistoletën edhe s'ta nxjerri një gjysë fjale që më ka thonë dikush në vesh ose në telefon ose më ka shkru. Kjo ke dhe vllai im, nëse e bëj gja të tillë që nxjerr një diçka që ne dy qajmë hallet ose qaj një hallun ty personal ose këtu këtu e ti nesër del ma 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 publikoj që ato vlla, për mu je Grada zh. Pikërisht se të njoh, sa më për çata thash heki që tu Po s'bëhet fjalë O, nëse shoh. o, Po Fabi, po na, shoh na dhe jem best mishi friend, ma kërkova me veti, o burrë, bro. Nesër vlla, unë si ja kam ba kujt, as kam për t'ja ba kurr, edhe unë sëm qashtu nuk më kanë ba ashtu nëpër TikTok për besë vlla, kur kujt nuk i kam ba keq, kur kujt nuk i ja kam fut, mundësisht prish tu, lekët që unë i fitoj me dje, jo me djersë, i fitoj me gjak e kam të humb vitet e jetës jam të humb këtu për të lek, mi kanë hangër këtu në TikTok e kur nuk e kam qelë gojën, e Nuk prap gazet ma kanë kërkuja. pru shpirti maj të hunës, më kanë bërë 5 milion intrige, e unë u xhirova hika pri TikTokut, edhe prap nuk e hapa gojën. As kam për ta hap kurr. Po s'nxjerr burrin, burri që o burr nuk nxjerr privatin, o vlla. Jo, O vlla. unë thash, vlla im me bë nesër mas nesër si si të them, se me pret i kam besë, është për me besë, me nxjerr diçka personale shtu mua, se me ta nxjerr vlla, është shumë Po, e rëndë. po Fabi, po unë un, un vetëm për këto gjona flas me pak veta që njoh këtu, flas në WhatsApp. Se e di që si, se, se janë shumica janë të paburrë, shok. Janë të paburrë, o vlla. Flet i llafti se ti kur kur unë ty Fabi të kam shok, mund të shprehem çdo lloj mënyre se të kam shok, e të Normale, konsideroj vlla, shok. je shpreh, jam shpreh. Po, të konsideroj shok, o vlla. Po ti di shumë gjona të mia, po s'm ka dalë ndonjë gjë çka të kam thonë unë ty deri më sot, o vlla. Edhe këto, prandaj pra duhen, privatësia është privatësi, o vlla. Ka ka bëls i thënë dhe vetit, mashja më janë si femnat, kanë qef me punë grave më morë. Unë ka thonë, i kom thonë, apo Po çfarë po të them pra, o, o, o Fatmir, këto gjona pra. Jo, jo, o Fatmir, nuk nuk ekziston te burrat, më ka thonë, i kom thonë, te burrat është 1 plus 1 bojnë 2, nuk bojnë 2 e gjysë as 3. Nuk bëhen ato dy e Sepse, gjysë, kur. nëse unë ty ta shkruaj një mesazh, nëse unë ty ta, unë me persona që njifem TikTok, për mi 100 persona, jom shkru privat me ta për hallet ndryshme. As ka dal prej meje, as ka dal prej qytyne që unë po të thom. Po ka dal prej atyne që shesin veten që janë burr e nuk janë burra hiq. Edhe jo me qëllim të keq që unë e kom shkru. Unë e kom shkru mi ul zjarret. Nuk kom shkru prej frikë ose që i tutna dikuj. Se viç Allahit i tutna. Me ti që më shkruaj Por, privat, për respekt, për respekt, e kom marrë për Peqinzin, ja kom gjetë numrin, i kom shkru o Peqinz. Ki ndikim te Laçani, tu kisha lut, nëse mundesh me bo diçka bon. Si shok. Për 3 ditë kanë dalë mesazhet e mia, edhe ju kanë çu Peqinzit dhe ka thonë kap e del publikoj që ky Beshiri që është më shkruan mu për me të kërku ty me ul Ta zhbishtin. kanë marrë për ulje Po, pra. muhabeti. Ta kanë marrë për ulje pra. Dhe, po sa E, po si janë ora, Është dhe. burrni, është shok kur Ja, shkruaj. se ne e kanë shkruajt Fabës Një sekond. në privat. Mos po një gjithë se nuk i di më besës, unë nuk, nuk di që të bësh, sa të më shkruaj që shok tash në privat, edhe më thot, e, e njifi dhe ju, më thot, shiko, që ti nuk i di më betët, po mundesh mi sqaru. Kështu që, a i lajmë të më betët live, e folim nesër në privat edhe. Po prandaj pra thashë Fabio, Fabio mirë e kim duket, mas mirë Po e kim ka është Fabio, mirë, ma heq mirë të Milon. falë. valla. Private, përse prandaj këtu nxjerr fjala, nxjerr fjalën, o vlla. Bravo, Historia mos nxjerr foli historinë. kot se unë nuk e di është se si janë më betët, po ky shoku që më shkruaj ti diçka di edhe. Ne ju, ju përshëndesim Dëgjo, dhe kaloni dëgjo, mirë Fabio. natën e mirë, a? Ajt bes, faleminderit. Natën e mirë. Big Bezi, Nëse mirë. bëhet fjalë për një njeri taman, me njerëz taman i zgjidhim muhabetet. Po me këta laskarët e TikTokut unë nuk futem. Sa njeri Po s'ja vlen as TikTokut më nuk marrë me ta. ngatron, se nuk kanë besë. Po nëse është dikush taman që ja vlen, edhe njoh, e njeh. Pa ne i lejmë të muhabete këtu, o komandant, a mund në nesër me fol pak privat? U ku i fut? Ty. Komandant, një është komandanti këtu, s'ka 20. Jo, bre, njëjtim si kupti, si kupti, në më papi, mos e këtë. Ty të rasim komandant, Po, se ty të ka ra halli në shtëpi tash. nuk, je, do, do sen janë të prua, Fabi, më pesha se janë Por janë të pru, po më të pruan më shumë se ditë për ditë që ky muhabet e ke parasysh edhe Samin e vret dhe mos e O Fabio, a din, a din, Fabio, shife, a di ku është problemi o Fabio Dushku? Problemi është që mos, neve që na shahet gruaja që na shahet fëmia, gruaja jonë edhe fëmia jonë janë motër e dikuj edhe nip e mesit dikuj. Çfaj ka nana Avash, ime, avash, o motra Fabio, ime, gruaja Fabio, ime, një kokë nena Fabio. këto, vlla. Fiks, por, derisa gruaja ime dhe fëmia mi janë mesa nipa dhe motra dikuj ose vajza dikuj, nuk o që ti po hin problem veç me Samin. Po hin problem me dikon tjetër që në është, është ma kokë fort, e se që nuk e nigon Samin, hiç se çka pjell Sami, kur aty ne ju ka shajt motra, ju kanë shajt nipat. Po prandaj pra. Kështu që këta këta zotnit, këta trimat, ose do dalin edhe do hungjin bishtin, se ata më kanë rënë qofë që kom rënë qofë, ose do t'i marrin pasojët masanena, se Sami s'ka kohë mu marrë me ta. Unë s'kam kohë as lek as kurgjo, ata janë të fortë, ata fitojnë, a kupton? Po me dal mu me më thonë, dikush, me më dal mu me më thonë dikush, për me ardhë Sami në filan vend duhet me pagu lek, unë i shkoj atina, i dal për ballë dhe ja paguj lek atina. O Duhet i Sami, marrë fjalë dikush ku del mi thonë Samit me arti të në këtë vend duhet me pagu lek për ndryshe sin. Se si, si tu pa filmat të vizatun këtu. Sami, O Sam, ljetë po bashkoj bo, të po bo, se për ta po bo bërë. meme, si jem, si jem të dosh më bo meme, folëm O privat Sam, me Fabian, bashkoj folëm të stash me për ty ka privat. bëhet fjalë, kështu që e lëm këtë muhabet këtu edhe nesër në privat. Veç private Fabio, se ti ke Po, Sam, Këtu nuk Kaloni e mirë, nuk e fani. di se për ka Edhe një ka shok bëhet jot fjalë. i, i Luksemburgit më ka thirrë, Sam, sot kom thirrë me të bashkë. E di, e di, më kanë thirrë më shumë njerëz, po s'po më tash më jo dhënë përgjigje të gjithëve vëlla. Kam edhe obligimet mia, kam biznesin tim me udhëheq, jo më marr me me thashë thamë të TikTokit. Okej, ma, Kaloni mirë, ju falenderoj shumë që ishit. hajde. E.